ju përshëndes shumë përzemërsisht, ju përqafoj ju dhe të gjithë fëmijët e Shqipërisë këtë ditë feste, ditë të gëzuar, uroj që çdo ditë të jetë e gëzueshme, e shëndetshme, e lumtur për ju, familjet tuaja. Ju siguroj se qeveria do bëjë shumë gjë në mënyrë që kopshtet, shkollat, familjet dhe jeta juaj të jetë gjithnjë më mirë. Kopshtet janë ndofta universiteti i parë dhe më i rëndësishëm i njeriu. Është mosha në të cilën njeriu mëson më shumë se në të gjithë moshat tjera. Ndaj dhe ne kemi vu një rëndësi shumë të veçantë arsimit parashkollor. Ne këtë vit shtojmë edhe 104 klasa të reja në arsimin parashkollor. Ne synojmë që të gjithë fëmijët 5 vjeç në fund të këtij viti 80% e tyre të jenë në kopshte. Synojmë që fëmijët 5 vjeç në tërësi të ndjekin kopshtet.